Ajet Rushiti, adhetari i përkushtuar i kauzës kombëtare, humanisti dhe veprimtari i palëkundur në misionin sublim për bashkim etnik shqiptar, lindi në tetor të vitit 1930 në fshatin Llapkidoll të Kërçovës. Ai rrjedh nga një familje ballistësh, e cila i përjetoi edhe masakrat e gjakatarëve serboslav gjatë luftës së dytë botërore. Familjarisht neve kemi qenë me partinë e Ballit Kombëtar, si sekretar general Mithat Bey Frashën. Baba jem ka marrë pjesë bashkë me Axhan Rushitin në rinin e vetes e 16 vjeçare në radhët e Ballit Kombëtar këtu me Mefailet. E pastaj këtë aktivitet pas luftës dytë botërore e ka vazhduar në mënyrë politike Axha në Mërgim. Ajet Rushiti, qysh në moshë të vogël, përjetoi tmerret e masakrave partizane, por edhe varfërinë e skajshme që kishte prekur pjesën dërmuese të popullatës shqiptare të kësaj ane. 1943 vëllezërit të dy shkuan në gurbet në Durrës. Masanesh shkova unë, njëni erdhe, hapja shkova unë, fitova diçka, pasapër që ka shumë dhe buks. Në 1926 shkuam në Podgoriz, në Maltëzi, ata e qunë si punë vullnetare, rinis, por e nuk ishte vullnetare, dihet se që ishte 4 vjetë që. Një ditë mame asaj për mua ka qenë 1928 kur plasi informiroa. Neve, Partia Komuniste, si që dini e ka hazanat, falifikohet me falsho për herë. Edhe rinis nuk na linjën taj punë të vim në shtëpi, për na qënjën t'i vim se rrugës që fkatë në ta bulevarin Lucia. Tonë të nkret me kanë proletariate. I zhgënjur të emasen nga basat e pushtetit që u ndërmorën ndaj shqiptarëve pas Inforbiros Jugoslave, largohet nga Podgorica dhe pas përfundimit të shërbimit ushtarak, së bashku me vllajën e tij Nezhbedinin, punsohet në Beograd. Të dy vëllezërit punonin me ndershmëri, por regjimi komunist filloi t'i ndiqte ata, menjëherë sapo e kuptoi se familja Rushiti ka qenë e rreshtuar në formacionet e Ballit Kombëtar, por edhe për arsyen se ata kishin refuzuar antarësimin në Partinë Komuniste. Gjatë moshës së rinore kishte përjetuar tmerret e masakrave partizane dhe vështirësitë e punëve të ndryshme për të përballuar skamjen në Durrës, Podgoriz dhe Beograd, prej ku largohet dhe pas qëndrimit në kampin e Sindorfit në Gjermani, i vjen njoftimi se është futur në listën e pritjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në 1962, po në vetohet arina në Amerikë. Në Amerikë një të ardha zona punë, të nuk ishte ma të shqiptarë, në ashtë ishin 3 i Kërçove në Illinois. Në vitin 1962, ai zbret në tokën e premtuar së bashku me ndjenjat adhetare dhe frymëzimin për idealet kombëtare që ishte brumosur thellë në shpirtin e tij nga familja dhe fshati ku kaloi moshën rinore. Kur erdha unë, fol për balën, kishte ke 200 antarë më atëherë, të cilët ndërpjeq për ata, në atë ku ishin pjeqën e të shumë të të kanë dhe. Më të më këna dhe dhe ka hapja të një pjeqën. Naturisht ishin djevis shumë, në demonstrata sajë që bështë një gjarje, një burgosje në Prishtinë apo Shkop apo Tetov, e bëjnë demonstrata në të. Gjajeti në vitet 60 ka ardhë në Amerikë, në Chicago, dhe është inkuadruar me njëherë në forcat e hershme të Ballit Kombëtar, të cilat pas luftës së dytë botërore ikën nëpërmes të Greqisë dhe Italisë dhe kampeve të ndryshme u transferuan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës
Prej këtu, fillon rrugtimi adhetar i këtij veprimtari të guximshëm, i cili në asnjë moment nuk u zbraps nga rruga dhe misioni i Bashkimit Etnik Kombëtar. Fal atij aktivitetit vullnetar, me vetë kontribut, me sakrifica, flet për një plejad e cila është e artë në historinë tonë kombëtare. Çdo aktiv kombëtare me Gjahetin kemi qenë bashkë. E kishim vështirë, po ishim më të bashkuar. Neve shifnim çështjen kombëtare, të gjithë ishim me një fjalë. Si veprimtar i dinjitetshëm i ballit kombëtar dhe lidhjes kosovare, Ajetrushiti ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në sensibilizimin e opinionit ndërkombëtar për çështjen e Kosovës, ku regjimi serboslav zbatonte masat e dhunshme ndaj popullatës së pafajshme shqiptare. Mi organizu për çdo pikpamje, që të përpara, po në emër të lidhjes kosovare ne kemi bërë shumë punë, se lidhja kosovare nuk është parti. Është një institucion për çantor vetëm për drejtat e njerit. Gjithë kemi bërë apastafar për Kosovë. Një njeri që ishte me karakter të butë, me karakter të shëndosh, mirë po kur vinte çështja dhe ideali i ballit kombëtar, bashkë me lidhjen kosovare, ishte i palekundshëm. Në bashkëveprim me shokët e tij të ballit dhe lidhjes kosovare, Ajetrushiti dha një kontribut të çmuar në organizimin e demonstratave të fuqishme në qendrat më të rëndësishme të shtetit amerikan, ku shqiptarët protestonin kundër dhunës permanente të regjimit serb në Kosovë. Këto protesta krijuan efekte pozitive në aspektin e ndërkombëtarizimit të çështjes së Kosovës. Ne shumë herë ka bërë këtë 3 herë ka bërë demonstrata në vit, apo demonstrata më e fuqishme ka qenë 1970. 77. Kjo nori në një shkak shumë interesant kur filloi shoqata e Helsinkit të organizohet në Helsinki. Kjo ishte 75. Se në atë nuk ishim si që një sot. Sot imi në ashta 10 herë ma shumë, si ma herë. Po dullëm ne në mas 6.700 demonstrues. Protestat e përpara që u nis në Kosovë demonstratat, kemi bërë protesta Kosova Republikë të lëshohet atë demdemaçi me shokët. Me fotografia, me njënën, me qëtën kemi bërë, edhe këto kemi bërë, në Washington kemi bërë, në New York United Nations kemi bërë, Detroit kemi bërë, ku venjën shqipja të duhet ne për mrapa u shkujnë. Kemi bërë do punë që bilem nuk e di si shpëtohëm, se vinin Macedon, ose Sërb hapnin në ata ditët e lidhjes i danë e kundion në Detroit në vodën vapreshëm. Demonstratat tona kundra ish Jugosllavisë dhe të drejtat e shqiptarëve në Jugosllavi i kemi fillu shumë herët. Unë e mbaj mend demonstratën e parë që e kemi bën në Chicago 76-ën, unë nuk i kisha bërë ende as një javë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Këta kanë qenë ajo bërthoma organizative aty në demonstratave, edhe njerëzit të cilit e kanë marrë lejen, domethënë janë prezantuar si kjo organizat, filon organizat për këtë qëllim. Edhe kanë marrë pjesë, domethënë ata demonstrata e kanë bërë të bujshme atë çështjen se pse. Ne kemi pas demonstrata në Chicago ku për herë të parë edhe në New York, para kombeve të bashkuara, edhe para Senatit, edhe para Kongresit. Në 1996 më kujtohet demonstrata më e madhe ka qenë me 8-9.000 vetë. 8-9.000 vetë t'i qësh në Washington DC edhe të demonstrojnë, të dalin me Kosova Republik, me Kosova e pavarur, me të gjitha ato, ishte mundimi madh. Më kujtohet këtu aeroplanat të tërë janë nis nga aeroporti i Chicagos, që kemi dy, një në Midway, një në O'Hare këtu. Ne kemi pas ka 3-4 aeroplana plot
shkojmë, bëjmë demonstrata dhe të kthehemi prapë. Çështje tubimeve, çështje mbledhjeve të parave, ne për herë të parë nga vitet e veprimit të ballit me lidhjen e kosovare, inkuadrimi i LDK-s në këto procese dhe vazhdimi i tyre, për herë të parë në një 15 vjeçar aktivitet të madh e kemi gjunjëzuar për toke diasporën serbe në Amerikë. Aktivitetet nëse ka, për shembull, kishte nevojë bëj një demonstratë në Washington, kemi bërë demonstratë në Chicago, downtown, po më shumë aktivitetet shkojmë në Washington DC. Ajet Rushiti ishte pjesëmarrës i përhershëm në kongreset vjetore të Federatës së Unionit Evropian të Komuniteteve Etnike. Ai së bashku me anëtarët tjerë të delegacionit të lidhjes kosovare, Isuf Azemin, Vasil Andonin dhe Luan Gashin, zhvilluan betejë të ashpra me palën serbe. Këto veprimtar, kongresit i prezantuan 48 rezoluta që dëshmonin masat e dhunshme dhe terrorin e regjimit serboslav mbi popullatën shqiptare që jetonte në Jugosllavi. Kur e pash se çfarë pune kanë bërë mërgjimtare, çfarë sakrifice, sa pare kanë dhënë, sa mjete, për me vu kontakte me administratë amerikane, për me ndërkombëtarizu problemin shqiptare të Kosovës, për Kosovë, këtë llogari që prima në Siri definitiva, unë zanova këtë fushë veprimin e mërgatës shqiptare të lidhja kosovare, organizatë politike, themeluar në vitin 1949 me propozimin e Mitat Frashit, se këta nuk ka mund të ashtrujnë probleme dhe çështjet e shqiptarëve të Kosovës në emën të Komitetit Shqipnia Alir, po dash me themelu një organizatë tjetër politike nga trojet jashta Shqipnisë londineze. Edhe kështu është themelu organizata politike dhe çdo vit to kanë marrë kongrese në shtetet e ndryshme të Evropës ku ka pas grupe etnike, në Itali, në Luksemburg, në Austri. Ka qenë një veprimtari shumë e bushme. Shumë e bushme. Njerëzit nuk e njohin se këto kanë dalë me raporte për pozitën e shqiptarëve, sa janë të mbyllur, sa janë pa punë, sa janë të vranë, sa përpiqen për fituar të drejtë, me qenë barabat. Zotnia Ajeti Rahmet Pas, edhe zotni Isuf Azemi Rahmet Pas kanë qenë lokomotiva e çështjes kombëtare kenere. Ato kanë qenë promovuesit e madh të çështjes dhe si të them, jo trajtimit të mirë të shtetit ish Jugosllav ndaj shqiptarëve. Ato mirëshin pjesë gati në çdo mbledhje që bëhej në Evropë, në Strasburg, për të drejtat e pakicave kombëtare, Zotnia Ajeti e Isuf Azemi ishin prezent në çdo jetë që mbaheshin ato mbledhje. Kur u marrë kongresi në shtatën në Eisenhower, ata që njerë pi Beligradi, 70 popull me gazeta, me televizor, gazetarë, televizori i Beligradit, i Zagrebit, i Slovenisë, e në kur a hap kongresi, me këtë qëllim a hap. Ky kongres do të merret në mes delegacionit të lidhjes kosovare edhe në mes konsulatës jugoslave. Kështu që ta them drejtën unë nrona, më të them. Për kanë kon të ndjerin Vasil Andonin, profesor Vasil Andonin. E në më thot, a jetë që ke hanë, të që mërzita u zezove krejt, për dhe që kuptan që thosë sërbisht të në gjoni. Vasili shkret, ka pa shumë kongresa, ka gjithë aje. Ka jufta nikët në marim, jënë kjelint. Për era për janë të gjëvitën, të shtonën, në 4 orë për të shë ka fjalën gjithë kosovare, një të dilën e kishën ne, dhe profesor Vasili, pa ne nuk të mjerë këto ta marrim Kosovën, ta danë ka dhe në Korresë. Kosovën du me ta shohë me aty ku është, për me drejta të barabarta si koronaj që jeton aty Kosovë. Me Gjajetin kanë qenë shok të pandashëm, kanë themeluar ballin kombëtar, kanë themeluar lidhjen e kosovare, janë bë aktivistë të dalluar të kësaj, për çështje të mëdha shqiptare, kanë vazhduar
deri në shpirtin, deri në dhënien e shpirtit të tyre, të dy së bashku, kanë ecur nëpër Evropë në Komitetin për të drejtat e njeriut në Helsinki, kanë qenë në komision, kanë majt shpirtin, frymën dhe gjuhën shqiptare e kanë majt këtu në Chicago gjallë. Udhëtimet për Washington, udhëtimet për demonstrata, udhëtimet për takime me senatorë, me kongresmen, udhëtimet për në Evropë, për në pjesëmarrje në konferencën e Helsinkit, ta bëshëm me vetë kontribut. Veprimtarinë sensibilizuese për çështjen e Kosovës, Ajet Rushiti dhe përfaqësuesit e lidhjes kosovare e kanë trajtuar edhe gjatë takimeve të drejt për drejta me senatorë dhe kongresmen të shtetit amerikan, por edhe gjatë takimeve të veçanta me kryetarë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Indër senatorët që na kanë mbështet më së shumti, më herët në fillim, ka qenë senator Persi dhe ka qenë miku i ngushtë i Yusuf Azemit dhe çështjes e kanë ndihmuar shumë çështjes shqiptare. Mandej lidhjet nëpërmjet zotëni Ekrem Bardhës, i cili ka qenë Detroit, ai e ka pas mik Gilmanin, i cili e ka mbështet çështjen shqiptare shumë. Henry Heidi është një tjetër që ka qenë këtu në rrethin e Chicago, se ne atë kemi pas mik, e na ka ndihmuar shumë. Ne kemi bu aq sa mundeshim, po merrnim pjesë në përdarkat e atyne. A kur vinin ata, kur bështen në Chicago, aty në mishën e Amerikan i pjot, e ne hënim atëhere ky Kësëngjeri aty e pritnin. Kur hëni ke dira aj, u ngritën ata gjithë në kam, që di dalën, tha, jo, e në erë ke tavolina ju në sefë. Në 83-shën, kur u bën demonstratat, fillohet, ne kemi qenë në Kongres, në United Nations. Kishëm atëherë këtu ishte një senator Persi i kësaj, Illinois. Shkuma qenë një 7-8 vjetë, pja të filloj. Që ata që vinin që ka ju bab dole, Biden e 3-4 sefte ku ka njerë në Kosovë, ne i kemi qohë, ne u kemi dhënë $100,000 pare. E ne u njoftëm për aty, e ne i sofi, nësa ne i vinim të këni, ke Gjamaja Bidenin e prome, mjodhëm pare, qirve, të si maj me në gjitha ku zhonet, me bu shumë. Ata ishin të organizuar dhe Gjajeti, Yusuf Azemi, Luan Gashi, Abbas Ermeni, edhe Azem Bekzati, Bardhyl Shatku, janë një garnitur, Oloman Selmani, janë një garnitur e vjetër të cilët ishin kalauz, Chelsea kalauz, i cili përdore në Departamentin e Shtetit, në Kongres edhe në Shtëpinë e Bardhë. Këta prej kohës së viteve 1970 kishin zënë mik Charles Peslin, një demokrat këtu, më duket, apo republikan, po ishte senatori më i mençur i asaj kohë i viteve 70. Këto e kishin mik shtëpije. Ai rrinte te shqiptarët, hante te shqiptarët, rrinte me shqiptarët dhe i çonte proceset e shqiptarëve përpara. Do të thonë Gjajeti takon një plejade shumë aktive e cila ka ruajtur gjuhën shqipe, politikën shqipe, politikën kombëtare shqiptare dhe asnjëherë nuk janë dorëzuar deri në vdekje. Unë që maj men kështu me emër edhe që i kum pa në takime është Charles Percy i Illinois. I dyti me peshë shumë të madhe kombëtare amerikane dhe botërore është senator Bob Dole, Robert Dole, mik, i cili, për shembull, në krahasim me lobimin edhe mënyrën e organizimit si bëhet lobimin ditët tona, atëherë nuk ka qenë ajo. Thjesht për arsye se ne si kemi pas ata mjete. Nuk ka mirë, po atij interesonte e drejta
edhe jo e drejta, do me thonë, kush o më drejt në këtë qashtje, kush janë shqiptarët, pse persekutohen, pse i kanë captu, pse i kanë da, kush janë regjimet që ushtrojnë agresion edhe terror ndaj atyne. Ajo interesante ati. Jem të folë për Bab Doll. Pas ta ajo kyç, mënyrë shumë aktive, mas 1981-shës Joseph Diogardi. O është vesh plejade e re e miqve të tonë. Me Gjajetin kemi qenë në Washington. U takuam me Paul Simon, senatorin. Ai ka qenë Illinoisit. Për çka nevojë kombëtare Gjajeti ishte gati. President Clinton, e kanë fotografinë ku jam takuar me Clintonin, me Bab Dollin, senatorin. Ka qenë miq ton, Elliot Engel. Kam qenë në Congress House, takim me ata. Ben Gilman, se ti valla ke dëgjuar kongresmen. Ben Gilman kam qenë në shtëpi e tij në New York. Ai ka qenë miku i fortë për neve. Mund të tregoj se balli kombëtar me lidhjen kosovare kishte rezervuar Bab Dollin, kishte rezervuar Diogardin, kishte rezervuar Charles Pelsin. Edhe ne e gjetëm sofrën politike të gatshme, vetëm një shkallë, 2 i bëm dhe fillum të ecim përpara. Prej këtyne që thash unë, këto në ndërkohë i kishim, por ne bëm Hillary Clinton, bëm çiftin Clinton, presidentin Clinton, takimi me Bushin plak, Ramazan Bekteshit dhe Miran Hysenit, mandej kishim Ben Gilman, Sue Kelly, Mark Kirk, Henry Hyde, Elliot Engel. Ne kemi pas aq shumë Dana Rockenbacher, po ne kemi hyrë në State Department, Clarkun, generalin Clark. Ne kemi hyrë në State Department edhe në Kongres me Chels Kalaus. E merr një nga kongresistët, futesh brenda me 10-15 vetë, e qet kërkesën para atyne. Ky ishte llobim politik i atëhershëm. A janë pagu edhe të holla, të mëdha bile, po këto janë ndoshta si sekret i joni, se po të tregohen se sa financa kemi harxhu ne, të kanari nuk i man. Po du të them lobimi legal i shqiptarve të Chicagos, të New Yorkut, të Detroitit edhe të Teksasit kanë qenë aq të mëdha, aq të koordinuara mirë, sa që lobi sërb është dorëzuar për 1 dekadë e gjysmë. Ajet Rushiti ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm edhe në aspektin humanitar. Ishte mikpritës dhe bujar, i mirëpriti dhe i ndihmoi të gjithë ata që shkonin për herë të parë në Amerikë, i sistemonte në shtëpinë e tij dhe u ndihmonte në procedurat për sigurimin e dokumenteve përkatëse të lejeqëndrimit. Zotni Ajeti ka qenë shtylla për ndihmë që u është ofruar shqiptarëve e veçanërisht kërçovarëve që vishin nga vendingja. U kanë ndihmuar në çdo pikpamje, me strehim, me vende pune. Kemi qenë dhe kemi prit shumë pitonish që kanë ardhur dhe për gjërat vende. Ne u kemi në fmatja përse për ndihma familjare, shoqërore, ne kemi prit shumë njerëz. Mua më kanë burgos për atë që kanë prit njerëz. Unë u bëj një numra pune, a ishën të nalu numrat e punë. U bëj një driver's license, s'kishte ku të shkojnë. Në ata pak me hilje, se s'dinin anglisht ata. Kur merdhën mua 107 licenca kishte në adresët teme që kishte shkruar. 115 numra pune. Ajeti ka qenë një burr i pasave në sushëm. Humanitar, bujar. Ajeti ka dhënë ndihma të mëdha për shqiptarët. I ka qenë në Amerikë, pasi për interesi. Vetëm për interes shqiptarëve që të ketë të shkojnë shqiptarë për para. Axhajet kishte një letër ku regjistronte se
ku i kretë prej Kërçove ose prej Kosovë ose kudo që është shqiptar, ka kërku garancion nga ai, edhe ai e shkruan të aty emrin e tij, që ta ketë, i ka dërgu ata garancione dhe njerëzit kanë marrë vizë me ardhë që në Amerikë atje. Edhe aty figuron afro 350 familje që i ka regjistru kështu edhe ku ka qu letër shkrim nga Amerika për ata individ. I ka dalë në aeroport, i ka prit ata. I ka morë, i ka qu të shpia. Nuk ka pasaj qëve. Pastaj ju ka gjetë punë, pastaj ja kujdes, deri sa ata janë më kam. Dhe me thonë edhe ka vazhdua. Unë kom emigro prej Austrije, prej Vene. Në atë kohë, jem drejtohë gjaja jetit, e kom përët për një garancion në mondet të më qëtë. E saj nuk më din të mu, se ishte emigrant në Amerikë, ishte vite që ishte herë, aj më përgjishë mu pa problem. Më ka që garanci, aj më ka prejtaj në aeroport, bashkë me dore në Gjallomanit, këme jetë për një ditë, nore në lake Gjallomanit në villa parë, kurse mu më morë në shpejt vetët. Më ka majt një javë ditë aty, me të hangër, me të pej, me veshje. Mase ne kom filloh, kom përnohë gja jeti një javë. Një javë, masi erdha prej Vjene, aty vazhdova në masërin gjithmonë me gja jetin. Më ka të regu pim atëherë, se ekziston balli kombëtar lidhje kosovare, e në unë gjithmonë mas hapave gja jetit. Jo sa aj, po gjithmonë kom qenë në kratë ati. Ka bojë shumë, i ka prejt, i ka përsedh, i ka nimo me buke, me pone, me të gjitha. Po nuk i ka domosdu asti të jenë me balin, me zogun, ose kushti që ka dasht, ashtu ka vepru, pa aj vetë, fillim me marim me balin. Gjajeti ka qenë një ndër mikpritësit më të mëdhej në bazë të asaj që kam dëgjuar unë nga bashkëvendasit e mi, që kur kanë ardhë njerëzit, ky ka bo garancione të mëdha për të gjithë shqiptarët që kanë shpreh dëshirë të vinë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjajeti dhe gruaja e tij, thjesht familja e Gjajetit, në pozita të vështira të migrantit, ka marrë barë përsipër tjetër që të ngarkohet dhe me barë më të madhe të një migranti të ri, derisa të punësohet, derisa të stabilizohet, kanë fjetur, kanë ndejtur, janë stabilizuar financiarisht, deri kur kanë hyrë në punë, paraprakisht janë akomoduar te Gjajeti. Këtu në Amerikë ka prit baba njerëzit që kanë ardhur nga vendlindja, va kanë pregadit shumicave, va kanë pregadit këtu dokumentet, kanë ustu njerëzit nga Kërçova, Beligrad, ke vllau i babës, ke Nexhbedini, aja që i ka përcjell prej aty, këtu i ka prit baba në Amerikë. Edhe në shumë raste i kanë majtë edhe në shtëpi, kanë gjetë punë, se mos ata më të hershme që kanë erdhë. Nuk mund të flitet për babën, për ajetin, pa më supermend edhe nana, Azbia. Nana më vërtet ka qenë një bashkëshorte që e ka përkra atë shumë, dyra shtëpisë tonë ka qenë hapër për çdo mik, për çdo familjar, edhe ajo vetëm ka ndetë kuzhinët e ka bo i shqyme dhe i ka prit njerëzit me dashurit madhe. Krahas aktivitetit të ngjeshur kombëtar, Ajet Rëshiti si një fetar i përkushtuar, ka dhënë një kontribut të çmuar edhe në organizimin e jetës fetare në Chicago dhe më gjërë. Si kryetar i Këshillit të Xhamisë në 2 mandate, realizoi iniciativën për blerjen e objektit të qendrës kulturore shqiptaro-amerikane në Chicago, e cilën më pas u bë foleja e organizimeve politike, kombëtare, kulturore dhe arsimore. E zgjodhëm me Gjajetin kryetar i Xhamisë, në kohë të gjatë, e unë isha dërnë kryetar, në bashkë, 6 vjetë. Kemi qenë në këshill, po si kryesi, 6 vjetë Gjajeti ka qenë kryetar. Xhamia shkonte shumë mirë.
Unë kom qenë që kom hes për paret 1 vjet tanë. Pitë hanën një linje 2 biznos të kishëm, pitë hanën 1 të dilën, kër u fillohë Xhamaja ata se në për para, unë vinje këto me $20-30.000, javë për javë, në për tonë. Se largë, masë në kërsholarit si ti vesh kështoja i vjen marrë, tepë, nuk këthena, ja. Xhajeti ka qenë në 2 mandate ndoshta kryetar i qendrës të cilët ne e kemi sot shembull se si munden shqiptarët të organizohen që nga viti 1970 deri sot kur flasim ne 2024, nesër 25, ajo qendër që është ble me $140.000, sot bën ma tepër se $10 milion. Pjesë e kësaj kulture, pjesë e kësaj pasurie, pjesë e këtij aktiviteti është edhe personaliteti i quajtur Ajet Rushiti. Xhajeti ishte kombëtar, atë dhe dashur, po ishte edhe fetar. E në feja si ka vonë ransej, kështu që në fund disa vjet ka qenë kryetari i Këshillit të Xhamejës së Chicago, ma bile mas ati Azremi ka qenë si kryetari i Këshillit të Xhamejës, me thonë, edhe me fejen ka puno, ka haket, ka dasht. Sidomos atë qendrën që e kimi tashte, kur u ndërtova ajo, se në atë kohë vetëm ishe faltoria dhe ashtu në shkollë ka qenë si high school, po me erdhmen e Xhajetit në kryesi, u rindërtohu, edhe kështu që vazhdu në brezat qërë. Pas viteve të 90-ta dhe periudhës së tranzicionit politik që hapi rrugën e demokratizimit të shteteve ballkanike, Ajet Rushiti dhe bashkëpunëtorët e tij u rreshtuan në frymën e ndryshimeve politike. Mbështetje maksimale i kanë dhënë Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe liderit historik Ibrahim Rugova. Kur filloi fushata e Lidhjes Demokratike, që ishte në njerë më të gërmëdhun shumë para, ka gjumë $100.000. Masë ne, u përcakton në antarësi, 3% të këndës. Jam takuar me Rugovën shumë afër, 3-4 herë, edhe Xhajeti. Edhe kam fotografi me Rugovën. Neve, Rugova ishte me të vërtet mjestër i kombit. Ai dinte se shpunonte. Punonte çështje kombëtare, ishte sinqertë, e neve përkrajnë. Rugova se haronte kurrate. Valli kombëtar dhe lidhja kosovare kishin një ideologji politike për Shqipërinë etnike pak më të ashpër se ne të vonshmit që erdhëm këtu. Pozitiviteti i madh i ballit kombëtar, duke llogaritur këtu edhe Xhajetin, ishte aq i madh sa që këta u bën me ne pa asnjë veprim të asaj ashpërsisë së madhe që ishte në mendjen e tyre më përpara. Ato kërkonin Shqipërinë etnike, ne i bindëm se Shqipëria etnike është perspektive gjatë, po perspektiva e re e formave të reja të momentit historik është pavarësia e Kosovës me shpërbërjen e Jugosllavisë. Ne organizimin e ballit edhe të lidhjes kosovare e gjetëm sofrën të përgatitur, e gjetëm bukën në sofër, ne u inkuadruam këtu, edhe pse kishim programin e lidhjes demokratike në forma tjera të zhvillimeve të reja, pas rënies së murit të Berlinit dhe dezintegrimit të Jugosllavisë, por mënyra se si bindëm ne që këto të shkrihen në lidhjen demokratike, e cila kishte programin e përgjithshëm për shpëtimin e Kosovës. Edhe këto e kuptuan me pak vështirësi në fillim dhe me shumë lehtësi më vonë. Këto e deshin Rugovën më shumë se unë, se Ramazan Bekteshi, se Miran Hyseni, se udhëheqit e Partisë Lidhjes Demokratike të Kosovës. Si një adhurues i flakt i arsimit, Ajet Rushiti vlerësohet edhe për kontributin kolosal në mbështetje të arsimit shqip në shkollën e Batishtit, për shkollën e mesme Drita në fshatin Llapkidoll dhe ndihmesën konkrete që ia ka dhënë tempullit të shenjtë të arsimit universitar shqip, Universitetit të Tetovës.
Ku jem antar i Komitetit Qendror të Lidhjes Kombëtare. E njëjtën tetë të nishme, tetë të nishme të tha, ka pas mëtë që këtë dhanë edhe $10,000. E pimën vetëm e të tha, që aty ka shku 7.000, 8.000. E këta nuk e këm qëllë Lidhjes Kosovare, këm qëllë Ballit Kombëtar, apo Lidhjes Demokratike, ose Prosperitetit, për kanë hi të universitetit, kanë hi këtë gjithë. Ku ka pas të vërë e që këtë dhanë se ashtu me zemër e kam që një ditë për ditë shumë, një ditë barë. Mund të thëmë rahat se gjithë për gjithë financën e familjes këmë da gjithë se shkoj për qartë këmë ta. Gjithë se për tjetovë. Kam ndihmuar për shkolla, për zëmaja, për universitete, në të tovës, për shkolla tonë Kërësov, që kam shvim të hapra, Gurte Mjele, shkollën drita. Bashkë me Fadir Sulejmanin, ku ka erë këtu në Amerikë, që ajeti panda e ka shoshnu, kanë me lidhë ndima, me që ajeti nuk dhëmyeshe, që ajeti nuk e dhëmyn të kohën, nuk e dhëmyn të kohën e vete, gjithmonë deshte të shofë përparim, fillim, kulturë, për popullin shqiptar, sidomos keni në Kosovë, Maqedoni. Për shkak të angazhimeve të shumta adhetare dhe humanitare, fëmijët dhe familja Roshiti ndjenin mungesën e tij në ambientet familjare, por ata sot krenohen me babain e tyre dhe shokët e tij besnik që punuan për kauzën kombëtare. Kalon pas vete, do më thonë, fëmijë, të cilët ecin rrugës tij edhe vazhdojnë aktivitetin edhe mundin, edhe sakrificën. Pa sakrificë dhe pa punë nuk ka çështje kombëtare. Ku ka shku në për Evropë, kështu ku ka shku ma larkë, nuk në ka marrë me vjetë e kështu ka shku. Këtu në Amerikë në mërët edhe neve, pitë ri në mërët edhe për shemë demonstrata ku shkonde në Amerikë. Në për Detroit, në New York, ka në kanë shkone, ata kona. I respektuim ata njerëz, ja kam qenë shohë të gosh me babën, në për ata. E kanë respektuar babën e ne kemi respekt për ata. Shpeja ka qenë në shpërjerë, kemi pas familje gjithni. E ne unë që ashtu e maj men, që a di. Beto maj men se di është e jetë të mejtë për neja, e di? E ne unë, se kom qenë shumë e reje, ma përpara këta si kanë shku, unë pak nërështi. E ne sot kur e neja gjane, kur ne gjaja fjallat mëjra për njërzve, më kënaqën, e di? Se babë. Si për babën e për nanën, se na jo gjithë ta njërë si ka për. Unë edhe familja ime jemi shumë mirë njohës për veprimet, punën që kanë bëhet pa lodhshëm shokët e miqtë e bashkëveprimtarët të babës tonë. Adhetarja Ajet Rushiti u nda nga jeta në vitin 2018, i mbylli syt me shgënjimin për misionin e papërfunduar të Bashkimit Kombëtar, një mision për të cilin ai punoi dinjitetshëm deri në frymën e fundit, ndonse ky mision fisnik ishte i pamundur në kohën që ai jetoi dhe veproi. Duke u nisur nga densia e veprimtarisë së tij adhetare dhe humanitare, na rezulton se Ajet Rushiti ishte një kolos i adhetarizmit dhe një figurë e rëndësishme që do të shërbejë si model veprimi për gjeneratat e ardhshme. Gjahajeti na mëson se si veprohet dinjitetshëm dhe i palëkundur në rrugtimin sfidues drejt qëllimit sublim për bashkim kombëtar.